I themeluar në vitin 2017 në Gjilan të Republikës së Kosovës. Misioni Dautti është të ndihmojë të rinjt dhe të rejat nga shoqëria shqiptare që të mësojnë më të rejat nga teknologjia e informacionit dhe komunikimit. Ndaj, për të kënaqur kërkesat moderne të nxënjes së mësimit, Dautti ka realizuar platformën virtuale e të mësuarit në linjë në kohë reale, që të ofrojë trajnimet nga vendorët më të spikatur në TIK përmes internetit, e cila personalizon dhe individualizon trajnimet. Kështu, ne kemi arritur që të ofrojmë trajnimet nga programet e trajnimeve të teknologjisë, si ACDL, Microsoft, Cisco Networking Academy, CompTIA, AutoCAD, IT Pro Challenges dhe Versant English, të cilat trajnimet pjesëmarrësve u ofrojnë njohuritë e nevojshme për të gjetur punën e preferuar dhe ndërtuar karrierë në TIK. Karakteristike e platformës virtuale të mësuarit në linjë në kohë reale, Dautti është fleksibiliteti i vijimit të trajnimeve me që përdor internetin për të ndarë diturinë dhe përvojën me të gjithë të interesuarit. Kështu, regjistrimi në trajnimin tuaj të preferuar mund ta bëni në çdo kohë përmes sajtit të webit www.dautti.com. Për çdo pyetje në lidhje me trajnimet e ofruara nga ne, mund të na kontaktoni në kontakt@dautti.com. Platforma virtuale të mësuarit në linjë në kohë reale, Dautti i dedikohet shoqërisë shqiptare në Kosovë, Ballkan, Europë dhe botë.